Kush mbron? Leonora është duke u bërë gati për të gjuajtur. Di rrugën, vetë Jo, jo, jo. Ma kënej, ma kënej. Shko pak ma mbrapa. Ta luaj ma mbrapa. Ku është? Atë, edhe pak, edhe pak. Ej, mos jetë pa në senti. Prej aty të orienton. Gati Në portë është Ylberi. Tash je. Ylberi. Po mbrona? Leonora është Të dytë ata. Do të gjuaj. Jo, shumë të shtrëngueshme këto. Po. Vetëm nëse prek, nuk i drejt me prek. Okej. Drejtje, veç me Gati jeni, Ylberi është në port, ndërsa Leonora do të gjuaj. Leonora je gati? E bëjmë një xhiro pastaj gjuaj. Po. Që s'ka gati pra? Pra, Leonor drejt, dy hape e gjys, nuk i ki ma shumë shaj. 5, Për 5, 4, 4, 3, 2, 1, hajde! Fillon. Që s'ka gati, fillon Leonora. Ani edhe se Tentimi i parë i pasakt. Shohim tentimin e dytë. Për pak të rrëzohet Leonora për herë të dytë sonte. Mshoj Leonora. 1 minutë e 50 sekonda deri në fund. Mos e prek Naim. Jepi. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, drejt. Bravo. E nuk ka gol sërish. Jashtë. Hajde Leonora. Qashtu Leonor, Jashtë vijës, jashtë vijës. Drejt. Shaj tash, Leonor. Shaj tash! Mshoj. Drejt, drejt, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Hop, bravo. E gol! 1 minutë e gjysmë deri në fund, një gol për ekipin e këngëtarëve. Qashtu edhe një herë. Gjuan edhe një herë Leonora ta shohim. Nuk ka gol tani. Hajde Leonor. Jashtë vijës. Naim mos e mbaj, lutem. Mos e mbaj. Naim, mos e mbaj. Nisu, një hap. Hajde Leonor. 1 minutë e 30 sekonda. Gjuan dhe shënon Leonora. Hajde tjetrën. Dy gola. Hajde Leonor, shko. Ja po futemi në minutën e fundit. Drejt, drejt, gjuaj. Një paradë e suksesshme nga Ilberi. Miro, kur që është? 52 sekonda publiku. Gjuan Leonora jashtë. Bravo, bravo, bravo. 45 sekonda. Edhe një herë gjuan. Vetëm 2 gola deri tani. Prej ja, është shtylla. 38 sekonda kanë mbetur. Gjuan Leonora jashtë. Mirë. Le, bre. Ej, mos u gop çaty në vi. 30 sekonda deri në fund. Kata, nisu. Po, ja, rujt. 2 gola për Leonorën, 3 gola tani. Hajde me një. 22-3 sekonda, gjuaj Leonora, gjuaj, Nisu drejt. gjuaj! Edhe një herë, edhe një herë. Edhe një herë, edhe një herë. Vija, të vija, shko drejt që tash një hapë gjysë. Një hapë gjysë, dy hapa tre. Jashtë, 10 sekonda në fundit. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1 dhe merr fund gjithçka. Jepi. Merr fund gjithçka ka përfunduar. Leonor jepi. Shut. Gjuje. Hop. 4 gola për ekipin e këngëtarëve. Ku ke? Bravo. Sa gola i kem? 4, 4. 4 gola për Leonorën, tani ekipi aktorëve.